euro është buxheti më i madh dhe që në pamje të parë duhet ofronte mirësinë më të madhe për qytetarët shqiptar. Por në Shqipëri ka ndodhur një fenomen paradoksal. Rritja e përvitshme e buxhetit gjerë po thuaj në dyfishimin e tij është shoqëruar në mënyrë të habitshme me rritjen e përvitshme të varfrisë. Varfrisë relative, varfrisë të skajshme apo mjerimit. Kjo dukuri unike është tipar kardinal i buxheteve të diktaturave ideologjike dhe mobokracive kleptokratike. Nuk mund të ndodhë kur kjo. Ndryshe, përveç se në regjime ku parat përdoren si që i përdorte diktatori Hoxha për bunker dhe tunele, ose si që përdor Hedi Rama për punëra publike me çmim 10 herë më të lartë se sa në Kroaci. Kështu që ky buxhet para së gjithash mund të cilësohet si buxheti triumfit të kleptokracisë, të vjedhjes, parajsës qeveritare dhe si buxhet pamdyshje i ndëshkimit të qytetarëve shqiptar. Do më lejoni të zbërthej këtë deklaratë. Së pari, në qoftë se ju mirni dhe studioni buxhetin, do të gjeni se pjesa dërmuese e tij nuk i përkushtohet qytetarit, shërbimeve, trajtimit, pagesave ndaj tij. Por është investim kapital, një lloj si që ndodhte në diktaturën ideologjike ku 35% e buxhetit investohej në bunker dhe tunele, por këtu nuk ka bunker dhe tunele, këtu investohet në rrugë, punë publike që ndërtohen me çmim të 10 fisht. Në si rregull, investimi në rrugë është investimi ndër më fitimprurësit. Dhe Banka Botërore ka në studimet e veta ka gjetur se 1 milion i investuar në rrugë është 4 milion fitim në të ardhura pas investimit me dy kushte.
Kushti i parë është që investimi të jetë fizibël, pra të jetë ekonomikisht i levërdisshëm. Dhe natyrisht jo kur, si jo kur, si tuneli Llogaras, që i vihet dryni në tetor dhe i hapen portat në qershor, dhe që ka kushtuar 65.000 euro për banor. Natyrisht jo kur, si aeroporti i Vlorës, që shpallet aeroporti më i madh i Ballkanit, që ndërtohet me një çmim të katërfisht krahasuar me një aeroport të përmasave që mund që do kishte nevojë Vlora. Dhe që gjobit qytetar shqiptar me biletat e të gjithë pasagjerëve që do jenë më pak se 600.000 në vit. Investimet në rrugë mund të shtrohen në ndëshkim, jo vetëm kur fizibiliteti nuk ekziston, por kur ato nuk realizojnë në kohën optimale, jashtë kohës optimale të tyre, këto investime zbehen në levërdishmëri, gjerë në shuarje. Do të jap një shembull sot. 13 vite vazhdoi rruga 34 km Korç-Ersek. Kjo rrugë më shumë se gjysme e cilës u ndërtuë me 800.000 euro kilometri, 18 kilometrat e para, kurse 17 kilometrat e dyta kaluën pas ju erdhi Edi Rama në pushtet nga 800.000 euro në 4 milion euro dhe 5 milion euro kilometri, ju garantoj se rruga Korç-Ersek jo që nuk rikthen investimin, por nuk e shlyen atë as për dy gjenerata. Përveç kësaj, të mos harrojmë se segmentet që u ndërtuan 13 vite më parë kanë konsum, është bërë i të mërshëm mekanizmi i vjedhjes së shqiptarëve me punë publike. Të dashur qytetarë dhe qytetare, këto punë ndërtohen sot në Shqipëri me 10 fishin e çmimit që ndërtohen në Kroaci. 90% të këti çmimi i vjedh Lubia me Edi Ramen. Se si shkatrohen punët publike, modeli më klasik në historinë e tyre është unaza e madhe e Tiranës. Ju duhet ta dini se kjo unaz 27 km në të gjithë gjatësinë e saj, nga të cilat 3 km e para ishin të mbaruara në vitin 2013,
Nga 2013 gjerë sot, ka përfunduar vetëm gjysma e kilometrave të mbetura. Këte vit, edhe në vazhdim, janë për të ndërtuar edhe rreth 2-13 kilometra të tjera. Por çfar ka bërë Lubi Balluku dhe Edi Rama? A mund të imaginoni ju që të ndaj të coptoj për të vjedh, një lloj si të copton të Edi Rama lejet që ipte për palatin leje vetëm për një hyrje dhe për hyrjen tjetër doje leje të dytë. E ka ndarë në 14 lote. Në mënyrë që në çdo lot të vidhet dhe vetëm të vidhet. Të rikthehemi pak. Pra, ja sepse ky është buxheti i vjedhjeve të mëdha, i ndëshkimit me vepra publike të qytetarëve shqiptar, i shndrimit të këtyre veprave nga të dobishme, të levërdishme, të palevërdishme në disfat, në dështim për qytetarin. Merdi pak investimin që bëhet këtë vit. Bradashesh Peqin. 160 milion euro. Ju kërkoj njerëzisht ju, antarëve të medjave, të shkoni ta bëni atë distancë dhe të shifni se çfarë trafiku ka. Unë nuk jam për mos zgjerimin e rrugëve, por jam pa diskutim për një rend në të cilin duhet të sigurosh levërdëshmërinë ekonomike dhe jo të ndëshkosh qytetarët me investime të tilla. Të kthehemi pak, çfarë mbetet nga buxheti më i madh në histori për qytetarët shqiptar. Për shërbimin shëndetësor investohet gjithsejt 2.5% e prodhimit të brendshëm, për arsimin 2.9%, por mos harroni se shpenzimet totale janë rritur me 6.7%. Pra, shpenzimet në këto dy fusha rriten pothuaj 3 herë më pak se sa në fusha të tjera. Fusha që kanë lidhje direkte me qytetarin, me shëndetin, me fëmijët e tyre. Çfarë ndodh me rrogat? Zero rritje rrogave në vitin 2025. Çfarë ndodh me fermerët? Trajtim qesharak i pa imagjinueshëm. Taksa ndërshkuese të VSH-ja nuk ndryshon. Dhe lihen gjithsej 40 milion. Për ata të cilët japin mbi 20% të prodhimit bruto të vendit. A mund të imagjinoni ju 40 milion euro për ata që përbëjnë 40% të popullatës vendit dhe japi 20%. Atyre u thuhet, falimentoni. Çfarë ndodh
me bizneset. Sa u kalon nga ky buxhet bizneseve që janë gjeneratorët e tij. Jo vetëm nuk ulet 100 darak taksa, por rriten përsëri taksa. Dhe përveç këtyre, parashikohen që nëpërmjet metodave arbitrare të paguajnë dhe 500 milion euro më tepër. Pra, a nuk është ky një ignorim total për bizneset në Shqipëri? Tani, le të kthehemi tek ata që numërojnë kafshatën, se gjerë tani, këto nuk janë kategoritë që numërojnë kafshatën. Janë dy kategori tjera që në Shqipëri numërojnë kafshatën. Dhe këta janë 790.000 pensionistë dhe janë 62.000 familje në ndihmë ekonomike. Për 62.000 familje në ndihmë ekonomike, të cilë de facto janë në varfëri ekstreme, nuk shtohet asnjë qindark. A mund të imagjinoni pra, buxhetin më të madh të kohrave dhe ata të cilët rropaten çdo ditë me dhimbje skamje nuk përfitojnë 100 darë. A ka cinizëm më të madh se ky? Tani do vim te kategoria e pensionistëve. Përbëjnë rreth 800.000. Se si janë ignoruar këta, do të jap vetëm një shembull. Nga viti 2014 gjerë në vitin 2024, me indeksim pensioni mesatar është rritur 27%. Me indeksim. Kurse buxheti është rritur 87%. Pra, mirë po, kjo 27% rritje në aparencë është fake, është kalp, sepse inflacioni zyrtar nga 14 a gjerë në 24 është rritur me 34%, kurse inflacioni i ushqimeve bazë që janë dhe shpenzimi kryesor për pensionistët arritur të pakten me 50%. Atëherë, sot çdo pensionist merr minimalisht një pension më të ulët në raport me fuqinë blerëse se sa në vitin 2014 dhe 2013. A ka cinizëm, ignorim dhe më shumë se ignorim që në tërë këtë buxhet të lësh për pensionistët gjithsejt
16 milion euro. Duhet kesh karakterin dhe moralin që se ka Edi Rama, që të vërtitesh në për Shqipëri, nga veriu në jug dhe jugu në veri në takime me pensionistët. Në 10 takime dhe si rezultati këtyre takimeve, ti ushqesh ata me gënjeshtra nga sala në salë dhe në fund të fundit, në buxhetin që miraton dhe voton në parlament, të lësh për ta, për 800.000 burra dhe gra, shumica dërmuese e cilëve s'mbyllin dot muajin kur, të lësh gjithsejt 16 milion euro. Ndërkohë që ke zvogluar listën e rimbursueshme dhe nuk ke shtuar asnjë qindark prej disa vitesh në fondin e rimbursimeve të ilaçeve të tyre. Pra, buxhetit mund t'i japi shumë etiketa, por më çnjerëzor se ky, Shqipëria nuk ka patur buxhet kur të tillë. Dhe këtë bëjnë vetëm ata që zhgryhen në luksin e krijuar nga vjedhja e këtyre qytetarëve. Ja pra pse buxheti po thuaj dyfishohet, kurse varfëria dy dhe trefishohet. Unë ju themi ju se varfëria ekstreme është trefishuar gjatë këtyre viteve. Por me që jam tek pensionistët dhe me qenë se Edi Rama del si sharlatan me tabela në për studio, duhet u thëmë pensionistëve dy gjëra. Së pari, një mashtruës ordiner ndaj tyre përpiqet si spekulant, i turpshëm, të paraqes një diferencë pensionesh midis vitit 2013 dhe 2023 prej 80 eurosh. Një gënjeshtar i pa skrupull. Çdo pensionist ka marrë në vitin 2013 mesatar 143.000 lek. Ka patur një pension minimal prej 36.000 lek, ky pension ka arritur në 76.080.000 lek. Në pension, po për njëri, për një gënjeshtar që nuk ka, nuk një kufi dhe në atë motën e keni parasysh, kur vjedh, je jaftë të thua çdo gjë dhe të bësh çdo gjë, edhe ky bën si kur shqiptarët paguen marrë rrogat me euro. Por, një euro në vitin 2013 ishte dy herë më e fortë se sa një euro sot. Çmimet janë të paktën 50-100% më të larta. Dhe në qovë se në vitin 2013 pensionet në Shqipëri ishin më të lartat, si kundër dhe rrogat në rajon, sot pensioni mesatar në Maqedoninë e Veriut është 405 euro
250% më shumë se në Shqipëri. Në Malin e Zi është 450 euro apo 280% më shumë se pensioni mesatar në Shqipëri. Në Serbi është 420 euro ose 270% më shumë se pensioni mesatar në Shqipëri. Në Bosnjë-Hercegovinë është 320 euro ose 210% e pensionit në Shqipëri. Pensioni në Kosovë është 90% më i lartë se në Shqipëri. Çmimet në këto vende janë 50-100% më të ulta se në Shqipëri. Pra, ky është, besoj se ky buxhet nuk ka nevojë për komente të tjera, por mund të vlerësohet si buxheti i vjedhjeve më të mëdha në histori, si buxheti i varfrimit dhe mjerimit më të madh në histori, si buxheti i dëbimit të shqiptarëve më shumë se çdo buxhet tjetër në historinë e vendit. Faleminderit. Zotë Berisha, Osman Stafa, News 24, kam dy pyetje. E para lidhet me buxhetin i cili do të diskutohet përgjatë këtyre ditëve në komisionet parlamentare. Duke pasur edhe rëndësinë, duke parë edhe rëndësinë e këtij buxheti për vitin 2025, deputetët e Partisë Demokratike do të vijojnë me aksionin e tyre të mosbindjes civile, pra duke mos lejuar normalitet në kuvendin e Shqipërisë apo në komisionet parlamentare, apo do të shkoni për ta diskutuar, për të dhënë argumentat tuaj në lidhje me këtë buxhet? Faleminderit për pyetjen. Është një çështje drejtë që shton Osmani. Një vendim do merret, por qëndrimi ynë është i prerë. I prerë. Minimumi jetik 200 euro për çdo shqiptar. Ky është ligji i të gjitha ligjeve që ne do mbrojmë në parlament. Unë ftoj çdo shqiptar të mbështesë këtë nismë, e cila i jep zgjidhje, i jep zgjidhje imediate problemeve të mëdha të krijuara tek 46% e shqiptarëve që jetojnë sot në varfëri dhe të kërcënuar nga varfëria. Vendosja e minimumit jetik dhe mbi të llogaritja e pensioneve me një rritje shtesë, ky buxhet ka çdo mundësi dhe kapacitet për të vendosur në këtë mënyrë. Rikujtoj shqiptarët se vetëm këtë vit ka patur një suficit 700 milion euro nga mos realizimi i investimeve dhe i shpenzimeve. E kuptoni apo jo? Çfarë janë ato? Osman, janë 10-10 milion euro ilaçe të smurve që i kanë porositë 2-3 herë duke vjedhë dhe se u kanë sjell ilaçet, e tjere tjere me radhë. Pra, ne do insistojmë me të gjithë potencialin ton se mosbindja civile
Nuk është kuptuar drejt, është 77 metoda. Kudo zhvillohet. Por unë mendoj se ne duhet bëjmë betejë për minimumin jetik 200 euro për çdo shqiptar. Dhe pyetja e dytë, po është e vërtet ju keni thënë që ka 77 format mosbindje civile, teksa nga zgjedhjet e 2025-s na ndajnë vetëm 5 apo 6 muaj. A do të keni kohë, zoti Berisha, pra për mënyrën se si e keni nisur mosbindjen civile, të shpalosin të 77 format e reagimit tuaj me kërkesë qeverinë teknike? Diktaturat nuk zhvilloi zgjedhje, zoti Stafa. Diktatura zhvilloi farsa elektorale. Opozita e vërtet po zhvillon një betejë kundër narkodiktaturës për zgjedhje të drejta dhe të ndershme. Ndaj dhe gjej rastin të ftoj çdo qytetar, po dhe ata që ndjehen opozitar, të bashkohemi në këtë betejë për të realizuar qeverinë teknike dhe zgjedhje të drejta. Me diktaturën nuk ka zgjedhje, po ka farsë elektorale. Zoti Berisha, Anisa Gadisha, Televizioni Shqiptar. Ju thatë para pak ditësh se protesta e radhës mund të shkojë 3 ditë, 3 javë, duke uzurpuar dhe institucionet. Kur mund të jetë kjo protest dhe për çfarë institucionesh e keni fjalë? Faleminderit. Për të gjitha do informohen të parë gazetarët. Engelida Mema, Euronews, zoti Berisha, nisur nga aktiviteti që kryeminist Edi Rama pati dje në Selanik për diasporën, ju e keni vendosur kush do tjetë përfaqësuesi i diasporës për Partinë Demokratike? Lidhur me aktivitetin e Edi Ramës me administratën publike në Selanik, ajo ishte një histori e turpshme, mashtrimesh, abuzimesh. Dhe përdorimit të shtetit elektoral. Prandaj gjaj rastin të përshtes ata qytetar që në sallë ja përplasën në fytyrë Edi Ramës mashtrimet që bëri, abuzimet e tij. Një kolegi juaj njofton se shpenzimet në New York kalojnë ose afrohen me çerek milion dollar. Pra kemi të bëjmë me abuzime të mëdha. Gënjevi nga alfa tek omega. A e dëgjuat, ju lutëm, se ky shkala ekstreme e degradimit të njeriut në moral dhe karakter është kur beson gënjeshtrën e ti. A e dëgjuat, ju tha administratës vede do një emigrant kishte sigurisht, s'mund thënë po, se kur erdha në pushtetun në vit të fundit në Shqipëri, nuk shkelte kam njeriu. Pa çka se Shqipërinë e vizitoj, njëshi botës, njeriu më rëndësishëm i planetit, pa çka se vetëm pak muaj para zgjedhjeve, mbajti një fjalim historik në parlament Hillary Clinton dhe e takoj dhe Edi Rame. Po ky
beson gënjeshtrat e ti. Dhe ajtë dhe forma më rënd e degradimit moral të njeriut është kur ai fillon të besoj gënjeshtrat e ti. Në qofë se kthehemi pak më tutje, i ulur në podcast në ti me një ministre për karshi, i thoshte se sot u operova dhe të nesmen në kundërshtim me shkencën dola se duhet prisja Erdoganin, se vinte miku nga Turqia. Miku nga Turqia erdhi me datën 8 tetor, ky operua me datën 3. Dhe të njëjtën mashtrim, përsëriste në studion me pensionista. Pra, ju lutem, sa herë që e keni e shifni, mos ignoroni faktin se ai beson gënjeshtrat e ti. Partia Demokratike shumë shpejt do të caktoj, ka fillu punën me emigracionin, po punon dhe shpejt do të caktoj personat që do merren me këtë, me zgjedhjet e tyre, po lufton fort kudo ka rregulloria që u miratuar, është një rregullore shumë në përputhje me standardet që ne pëlqejmë për votimin e tyre. Ne do bëjmë gjithçka për konkretizimin më të mirë të mundshëm të votës, të drejtës kushtetuese të shqiptarëve, votimit tyre. Bëj pyetjen pak më drejt për drejt. Është Josefina Topalli ishkur parlamentarja që mund ta drejtojë diasporën për Partinë Demokratike? Sa po të caktohet personi, do t'i bëhet publik mediave. Zoti Berisha, Marglen Kume nga MCN. Për të ndalur pak sërish tek buxheti për 2025-ën, Partia Demokratike nuk mori pjesë sot në komisione ku ka nisur diskutimi për buxhetin. Ndërko, a do të depozitoni amendamente për kace? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë është po për çështjen e pensioneve. Kemi parë kryeministrin në disa dalje që me sa duket ju UAV fajn bizneseve se nuk paguajnë mjaftueshëm taksa. Dhe në ato panelet që ka prezantuar nismat e tij, ka pasur edhe ministrin e brendshëm për ku lajmëronte edhe një operacion ose aksion më tepër për mbledhjen e taksave. Si i shikoni këto të dyja? Spari, të fajsosh biznismenët në një kohë kur kontributet janë rritur, sepse kontributet në sigurimet shoqërore janë rritur. Fondi nga buxheti për këto është zvogluar. Së dyti, të fajsosh bizneset në një kohë kur buxheti prej 8.2 miliard euro është i tëri produkti tyre, ka përdor dikur një shprehje një politikan që nuk më shkon, por po e rikujtoj këtu se kësaj thonë të lehesh si një qenë në hanë. Pensionisti dhe pensionistja që merë sot bukën më shtrejt se pardje, që merë sot një pension me cilin blen të pakten 20% në pak se që blinte në vitin 2013 me pensionin që mirte, kanë të drejt të thonë në këto 8 miliard, cila është pjesa jonë? Pse në vende tjera, pse në Maqedoni marrin 250% në shumë? Pse në Maltë të Zi marrin 210% në shumë?
Pse Kosova i rriti me 20% dhe dorëzoi nga buxhetin fondin e pensioneve 100 milion euro, ishte 500 e bëri 600. Çfarë pengon ty të depozit të kalosh në fondin e pensioneve 700 milion euro suficit? Pra, nuk ka një qëndrim më të papërgjegjshëm. Biznesi jashtë i biznesit janë marrë 8.2 miliard euro. Pensionistëve u ka lënë 16 milion euro. A e dini çfarë bëri me ta këtë vit? Për vitin tjetër kanë 16 milion, ta dinë, çfarë bëri këtë vit me pensionistët? Ja u mori 4% që u takon të taminin muajnë mars gjerë në tetor. Dhe tani doja u japë dhurat për vitin e ri. Kjo është një akt i shplarë, më spaku të themi jam tonë. Do japë atë që ligjë, se buxheti është ligjë, më fale, e ka votuar parlamenti, atë është e votuar në parlament, nuk ka parate e Krista Qaramsa i këto. I ka parate e taks paguzë e shqiptarë, dhe ligjë i parlamentit u jip të atyre shtesën 4%, ndeksim me 4%. Kurse ky nga marsin të torë ja u mori, dhe tani doja u japë dhurat, këtë dhurat madhë, doja u bëjë dhurat në për vit të ri. Sjellja e tij ndaj pensionistëve është sjellja më çnjërzore që mund të bëj kush. Ne do të dërgojmë dy ligje gjertanian, minimumin jetik 200 euro, të llogaritur nga avokati i popullit bashkë me Ilon, zonja Tabaku ka bërë një amandament për minatort dhe atë do të mbështesim. Këto janë amandamentet. Të tjera do shohim si, por krye amandamente është amandamenti i minimumit jetik. Gjë Berisha, ne si bëra me dy sjellje. Përveç diasporës, Partia Demokratike ka një vakancë edhe në Elbasan. Zyrtar të lartë Partisë Demokratike kanë deklaruar që nuk do të vendosni asnjë emër, por do të plotësohet nga drejtuesit kryesor. A do të keni një emër për Elbasanin, për drejtues Qarku? Për drejtues Qarku. Sigurisht që do ketë një drejtues Qarku. Drejtues në deri i Qarku do të jetë Ervin Saljani. Do ketë një drejtues ekzekutiv siç ka çdo qark tjetër. Tjetër, ditën e shtunë dy grupe gazetarësh u ndaluan kufi nga Pala Greke duke u marr peng për 3 orë ku ju bllokuan pasaportat dhe nuk pati asnjë reagim nga qeveria greke për t'i liruar ata në kohë sa më të shpejt. Si e komentoni këtë bllokim të medias për të bërë punën e tyre? Lidhur me qeverinë greke, unë dëgjova Edi Ramën që e falënderoi qeverinë greke për ndërhyrjen. Sa mund të jetë vërtet kjo, unë s'mund të them, por kjo është. Kurse ndalimin e quaj absolutisht të papranueshëm, absurd, edhe nuk do të kishtë ndodhur kur, gazetarët, duhet të, jo vetëm gazetarët, por qarkullimi i lirë mbi bazë në rregullat e bashkimit evropian, në hapësirën Schengen, nuk mund të zbatohet me selektivitete apo impresione për këte apo atë gazetarë. Kështu që është totalisht i papranueshëm ai gest dhe unë mbështes qendrojnë nën në gazetarëve, me gjithë se së shpeti do të njofë me disa dhëna dramatike të censurës televizioneve kombëtare ndaj opozitës. Por nuk është rastin të konferencë. Zoti Berisha, Isami Zyraj nga Ora News. Zoti Rama gjatë ditëve të fundit në fakte ka sulmuar fort kryetarin e Lëvizjes Bashk, Zoti Ardin Qori, cili ka arritur që të mobilizoj me dhjetra pensionist për dy herë me radhë për para zyres të
kryeministit për sa i përket pensioneve. Duke qenë se shumë faktorë të opozitës, të vjetër dhe të rinj që kanë lindur vitet e fundit, janë duke folur kundër qeverisë në fronte të ndryshme, bazuar edhe në kodin zgjedhor të Shqipërisë që ndaraz sigurisht që minimizoni mundësitë e secilit nga ju për ta mundur Partinë Socialiste. A e ka menduar Sali Berisha si një politikan i vjetër, ndoshta një ftesë, jo dhe publike, por dhe off the record, për të gjithë faktorin opozitar për të mbledhur në një front të përbashkët kundër Zotit Rama në 2025-ën? Cili do shqiptar, cili do politikan, që ndjehet i përkushtuar kundër narkoqeverisë dhe narkoshtetit të Edi Rams, është i mirëpritur në betejën tonë të përbashkët për të përmbysur këtë regjim për të kryu një qeveri teknike dhe zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Unë personalisht, të gjitha veprimet, cili do që ti organizoj, kundër Edi Rams dhe qeverisë ti, i kam përshëndetur, i përshëndes dhe do t'i përshëndes. Nuk kam asnjë pengesë. I vetmi kusht është t'i shoqërojmë fjalët me vepra, të bashkohemi për një qëllim të përbashkët, madhor, të shpëtojmë Shqipërinë nga ky regjim që në një mënyrë ose në një tjetër po e shfaros faren e shqiptarve, apo po zbraz Shqipërinë, të them me terma më të moderuara, po zbraz Shqipërinë. Zoti Berisha, sërish nga Euronews një pyetje të fundit, duke qenë se nesër mbahen zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e gjithë vëmendja e botës do të jetë aty. Duke qenë se jeni parti si Motra, i keni kërkuar mbështesëve të Partisë Demokratike, atyre që ndodhen në emigrim në Amerikë, të votojnë Donald Trump, dhe ku mund të ketë pesh vota e shqiptarëve në cilin shtet të Amerikës? Spari, kam kërkuar antarëve të Partisë Demokratike dhe mbështetësve të votojnë Partinë Republikane kandidat të saj, sepse jemi të alinjuar me këtë parti në Unionin Demokrat Ndërkombëtar. Përndryshe, ne nuk ndërhyjmë në fushatën elektorale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo nuk është ndërhyrje. Kjo është një respektim i detyrimeve që rrjedhin, të themi, detyrimeve ndërkombëtare nga Asociacioni Ndërkombëtar i Partisë Demokratike. Tani, se kush do të fitoj, s'pari njerë duhet të pranoj që unë nuk jam një parashikus i mirë në këto punë e polëve dhe zgjedhjeve. Por me ato që kam lexuar, e vërteta është që pavarësisht se të dy kampet ndjehen si përfitimtar, nuk mund të them se kush do i fitoj zgjedhjet, por shpreh bindjen se këto zgjedhje do të fitojnë qytetarët amerikanë dhe do jenë zgjedhje
transishme, janë zgjedhje transishme, jo vetëm për shtetet e bashkuara, por për mbar botën. Të presim 24 orë na ndajnë nga mesi i votimit, megjithëse kanë votuar 70 milionë duket ose më shumë, çka s'është parë ndonjëherë, por këto janë qëndrimet. Nuk kam një, nuk mund të them se kush do fitojë, sepse edhe po të ishin pollet me diferencë, unë natyrisht nuk kam ndonjë besim tek pollet. Nuk e di, e kam një problem se këtu në Shqipëri falsifikohen shumë pollet. Ju e patam këto apo jo? Ju e pat besoj. Çan zjerin pollet Ramën në pollin Dal Vivo. Ju e pat si u shakullos. Tani më thoni mua, këtë besoj unë. Të besoj qytetarët apo pollet? Pra, janë tjetër qytetarët, tjetër pollet. Këto ishin pyetjet e gazetarëve, zoti Berisha. Doni ta përmbyllni diçka të fundit? Do ta mbyll dhe një herë duke dënuar me forcën më të madhe buxhetin e vitit 2025 si një buxhet që shkelmon apo ndërshkon me injorimin e tij qytetarët shqiptar, shërbimet, nevojat dhe kërkesat e tyre. Si një buxhet që injoron në mënyrë cinike të gjithë rrogtarët shqiptar, masi nuk përcakton asnjë rritje rroge. Si një buxhet që injoron fermerët e Shqipërisë, basi ka përcaktuar në mënyrën më tallse 40 milion euro gjithsejt për 40% të popullatës. Si një buxhet që shpërfill totalisht biznesin dhe jo vetëm që nuk parashikon asnjë mas lehtësuese të veprimtarisë tyre, merrni eksportet që janë baras prodhim, ka një rënje për 20%, dhe s'kan asnjë mbështetje nga ky buxhet. Por në tërësi biznesi, jo vetëm që nuk ka një mbështetje, një lehtësim, por kundrazi, parashikohet gjysmë miliardi euro të merren më shumë. Dhe harroni se ja u merr oligarkëve, jo, jo. Ata e peshojnë atë në kanar. Ja u merr biznesmenëve të vegjël dhe të mesëm. Si një buxhet që shton në tej rënim në shkollave dhe tona dhe sistemin shëndetësor, shpenzimet në këto dy sektor janë tre herë më të ulta si përqindje se sa shpenzimet e përgjithshme. Investimet në punat publike ku vidhet 90% e fondeve janë një çomange me cilat Edi Rama, Belinda Balluku, Erjon Veliaj e të tjerë vjedhin dhe rjepin shqiptarët. Fondi i rimbursimit ilaçeve është ai që kam ishte 5 vite më parë. Spasuron
asnjë nevojë në rritje të të smurve dhe qytetarëve të vendit. Por rreth 800.000 pensionistë janë lanë për vit në ardhshëm në mënyrën më cinike, 16 milion euro për pronart, tre herë më pak se ç'kishin në vitin 2013, për 60.000 familje në pra rreth 180.000 shqiptarë që jetojnë në varfëri ekstreme, në ndihmë ekonomike, varfëri ekstreme, nuk është lënë 100 darkë. Pra, unë shpresoj dhe besoj, shqiptarë t'i dalin Zot të bashkohen me opozitën e vërtetë, për të firmosur ndryshimin dhe i garantoj se ligji i parë që do miratohet do të jetë minimumi jetik me 200 euro për çdo shqiptar. Nuk do ketë qytetar shqiptar nën 200 euro pavarësisht nga çdo gjë tjetër. Dhe pastaj dyfishimi rrogave, rroga mesatare, rroga minimale 500 euro. Dhe ai sharlatani Surrelit thoshte se po deklarojnë pensionin 500 euro. Kemi deklaruar rrogën minimale 500 euro. Por rritja progresive e pensioneve harroj mërë se do ketë rritjet rrogave të larta. Absolutisht. Bile, bile. Disa prej tyre mund të proporcionohen se nuk është vend i lirë, a e vend që përcakton diferencen midis rrogës më të lartë me rrogën mesatare 10 fish apo 20 fish. Në vendet e lira, kjo diferencë është 4 gjerë në 6 herë maksimumi. Kurse ky ka vu standartet e vjetra në Shqipëri. Por, edhe njëherë, ftoj qytetarë të bashkohemi të përpjekjet madhe, mos bindje civile, qeveri teknike dhe ndryshimin e madh të shumë pritur për gjithë shqiptarët. Faleminderit.